Kryeministri Edi Rama, me anë të një statusi në Facebook, deklaron se policia e shtetit ka zbuluar 55 raste nga 79 të zjarrvënieve të qëllimshme në pyje ulishta e zonat të gjelbërta. Sipas tij janë 62 persona të proceduar penalisht, ndërsa tha se disa prokurore gjykatës nuk po zbatojnë ligjin si ç'duhet ndaj këtyre individëve. 20 zjarrvënës janë në arrest me burg, ndërsa të tjerët ndiqen në gjendje të lirë, por ende mungon ndëshkueshmëria e plot, si pasojë e qasjes skandaloze dhe paturpsisht të papërgjeshme të disa prokurorve e gjykatësve në përrethe, të cilët, me sa duket, s'ka atdhe, s'ka fe, s'ka dine as iman që i frenon në krimin e tyre të indiferencës antiligjore ndaj një krimi si zjarrvënia mbi një pasuri kaq të vyer, që është e të gjithë fëmijëve të Shqipërisë, por edhe e mbar njerëzimit. Rama u bën apel organeve të inspektimit të drejtësisë dhe mbikëqyrjes së veprimtarisë së prokurorëve e gjykatësve që të mos tolerojnë shkeljet e tyre të ligjit, duke lënë të lirë autorët e zjarrvënieve të qëllimshme. Me ndryshimet që kemi bërë vitet e fundit, kodit penal, zjarrvënia e pyjeve dënohet deri në 15 vite burg dhe në tasin e kësaj fare të keqe prokurorësh pat dhe ka deri edhe disa syresh që gjatë viteve të shkuara kanë shpallur deri mos fillimin fare të çështjes penale për zjarrvënësit. U bë gjithashtu apel prokurorëve dhe gjykatësve që kanë në duar rastet e lartë përmendura, që të zbatojnë rreptësisht ligjin dhe t'i dalin për zot kësaj pasurie të vënë në breza, e cila u takon brezave të ardhshëm, po edhe krejt njerëzimit.